Golden Gene di Montana në vogël mantë të koncertit humanitar që do të mbahet në shtëpinë e kulturës Abdulla Krashnica në Preshev më datë 3 tetor. Përmes koncertit humanitar që organizon këngëtari i njohur preshevar Golden G, i cili kërkon ndihmë për vogrushen tana e cila vuan nga sëmundja e zemrës, sëmundje e cila kërkon shërim jashtë shtetit. Se përket punës koncertit, e kom po, dhe më thonë që ka nevoj dikush për neve, se përket kësaj Preshevam ka mu për këtë punë, që me gjithë shef e bëj, dhe më thonë veç i shala dhe në zoti dhe shërën atë qikën, kështu që në sartë ka nevoj për këtë rasë, unë jam këtu, pa më parasysha, është për tana, për dikën tjetër, veç i shala, i shërën zoti, se na e dhojmë atë maksimumin që ka mundi. Cilët janë kolegët tuaj që ju përkrojnë të koncert? Voi për shëndet, dhe i falenderoj për zemrës që e kam pranu ftesën, dhe më thonë për me kontribu, për me ndimu dikuj. Është Noizi, MC Kresha, është Chaos, atë janë, është Kombini Smiley, Korap Shatëshiri, DJ Blanc të Rilë Nja dhe grupi Liburnit që janë Preshevës. Kështu që ma mërmendja që kam okonë diçka e mirë, e sa ma shumë që të vinë, unë e kom qef ma shumë jo për mu, kështu që sa ma shumë që të vinë ndina mirë, s'paku që ja ofrom një mundësi edhe një shpres ma shumë për me jetu, atë e qikës, i shala do në zotim lidhen komplet parët edhe tjera, atë e arrin që limi. Për mes këti koncerti, Golden G apelon qytetarët që të kontribojnë për të ndimuar tanën, duke treguar kështu zemërgjësin e preshevarve. I thiri edhe ata shka së mdojnë, se mdojnë 90% e dinje, nështë 95%. Po edhe ata përqindja tjetër shka nuk mdojnë, kom qef, s'pa ku letin le të apaguin biletën, le të ndimojnë asa jo mu. Kështu që sa më shumë që vine, kalzojmë vetën, ku shena të Preshevës, në përgjithësit Luginës. Kështu që dhe më thonë, për dresa vjen Shqipnia, Ilirida, Macedonia, Kosova, Krejt, për një ndim, kështu që Preshevë e ka fjallën. Si rast e pranon, se cili që ka pak zemër, dhe më thonë edhe gjak shqiptarit, e pranon shumë thjesht. Ata që ka nuk e pranojnë, i shala ju zënë zoti. Qmimi është 5 euro, hyrja. Mendoni që është një shumë normale pra përballueshmi për qytetarët? E kom bërë çmimin për shkak që më barazu spaku pak për më mbledh parët për tonën. E sa i përket çmimit është shumë pak çmimi. Jo shumë, por shumë pak, kundër sa këngëtarë janë, domethënë asnjëherë nuk i vjen për këngëtarë me vonë, kështu që e kanë mundësinë edhe më na pon neve dhe më ndihmu dikujt. 5 euro nuk janë shumë japshtu jetën dikujt nëse din që për me kemi japshtu. Tana Sabedini, e lindur më 6 shkurt të vitit 2012 në Preshev, vuan nga sëmundja e zemrës e quajtur aorta, e cila kërkon trajtim dhe shërim jashtë shtetit.